Kombëtarja Shqipërisë për femra në basketbol është duke vijuar përgatitjet për eliminatoret e kampionatit evropian. Dy ndeshje shumë të vështira në një grup shumë të fortë për kombëtaren e Shqipërisë, ku veç Rusisë dhe Hungarisë bën pjesë dhe Lituania. Prej disa ditësh ekipi i kombëtarit basketbollit është duke u përgatitur në urdhrat e trajnerit Viron Toska, ndërsa pjesë e ekipit janë dhe Artemida Myrto dhe Eliveta Bujari, të cilat kanë konfirmuar gjendjen e mirë të ekipit para përballjes me Rusinë dhe Hungarinë. Gjendja e ekipit është në kushtet optimale. Përgatitjet janë drejt fundit. Urojmë që të bëjmë më të mirën, duke ditur që kundërshtari është shumë i fortë, por që do tregojmë veten tonë edhe kapacitetin e basketbollit shqiptar. Përveç lojtarëve bazë që vajtën kohë që luajmë me njëra tjetrën, janë ndërthurur edhe moshat 18 dhe 16 vjeçare, që janë tre vajza shumë të talentuara dhe me shumë vullnet. Grupi tashmë dihet që është goxha i vështirë. Vlen për të përgëzuar që ne marrim pjesë në këto kampionate mbas disa vite, kështu që e rëndësishme është që të fitojmë eksperiencë ne, të lidhemi me pjesën tjetër të grupit edhe këto prurit e reja të fillojnë të ingranojnë në skuadrë bashkë bashkë. Përgatitja ka shkuar shumë mirë, në fakt dy rendisë stërvitje ka qenë më ngarkesë. Këto ditë e fundit po merrem me pjesën taktike. Janë vajzat të impenjuara dhe të gjitha kanë dëshirën e mirë për të bërë diçka, për të dhënë maksimum. Unë mbaj mend kur luajtëm kundër Italisë, dije diferenca dhe pash një publik komplet, nuk kishte vende në pallat sport, megjithëse Italia luan të kundrejt Shqipërisë. Të virusia mendoj që shqiptarët, qoftë edhe për kënaqësi që ne përballem kundër atyre, pse jo, mos vinë. Salla është e re, vajzat janë të impenjuara. Ta shikojnë në formë feste, jo gjithmonë në formë ku ne gjithmonë kemi qejf që të masim forcat, po kësaj radhe le të vinë për një lloj feste, për diçka ndryshe në basketbollin e femrave. Bashkim Milo, shefi delegacionit e ekipit kombëtar, ka konfirmuar faktin se përgatitjet po shkojnë mirë duke vlerësuar dhe seleksionimet e bëra. Ekipi kombëtar është grumbulluar në Vlorë, siç e dini dhe ju, me një 10 pothuajse 2 javë. Ka bërë stërvitje shumë serioze. Të gjitha vajzat kanë qenë të prekupuara dhe kanë arritur një farë niveli të kënaqshëm. Gjithmonë kemi ato objektiva të luajmë dhe me dinjitet. Me këto ekipe që janë super të forta në Europë, është shumë vështirë domethënë që të ballafaqohen, sepse janë vajza shumë standarda mbi 1.96 e tjera. Kështu që basketbolli jon ka pasur një gjendje jo fort të mirë, por tash që janë afruar vajza të reja, mendoj se ardhmja është shumë premtuese. Federata Shqiptare e Basketbollit ka marrë pjesë në shumë aktivitete dhe ka futur edhe këto 16 vjeçare, 18 vjeçare dhe një pjesë e këtij kontingjenti janë inkuadruar edhe në ekipin kombëtar të triturave. Kështu që u them se e ardhmja do të jetë shumë e mirë, pavarësisht nga rezultatet si mund dalim me këto me ekipe. Ndeshja e parë për këto eliminatore për Shqipërinë do të luhet në datë 11 nëntor në Tiranë përballë Rusisë, ndërsa pas 4 ditësh do të luhet edhe takimi i dytë në transfer ndaj Hungarisë.